tjetër, përveç asaj që deklaroi Dieg Bet Gerçeu përpara policisë apo prokurorëve? Duhet theksuar se Gerti Shehu deri në këto momente nuk ka dhënë asnjë shpjegim të detajuar për grupin e hetimit. Në momentin që ai kreu aktin, pra sulmin ndaj zotit Berisha, është marrë nga ish zyrtari policisë së shtetit Erzen Breçani, i cili e ka shoqëruar. Pra sipas ligjit, edhe një person i thjesht mund të ndalojë një person tjetër në momentin që konstaton që ky fundit ka kryer vepër penale, e ka ndaluar dhe konform procedurave ligjore e ka dorëzuar pra policisë, po gjatë rrugës për ta dërguar tek forcat e policisë, zoti Breçani ka patur një bisedë të gjatë me 31 vjeçarin, të cilin e ka pyetur se përse ndodhej në protest, kush e kishte shtyrë të vinte, a kishte dokumenta, përse e kishte goditur zotin Berisha e të tjera me radhë. Për detaje, zoti Breçani mund t'jap shpjegime dhe mendoj që do t'jetë një ndër personat që në ditët në vijim do të pyetet nga ana e hetuesve, ndërkohë që sa i përket personit të dyshuar, deri në këto moment ai nuk ka dhënë shpjegime të detajuara në lidhje me arsye që e shtyn që të godiste zotin Berisha. Ai ka deklaruar se do të flasë në një moment të dytë, sepse pretendon se nuk është mirë nga gjendja shëndetësore. Megjithatë, mjekët e spitalit të traumës më kanë konfirmuar zyrtarisht ditën e sotme se nga goditjet ai ka psuar vetëm një krisje në hund dhe nuk ka rrezik për jetën. Megjithatë, është duke u mbajtur në mbikëqyrjen e mjekëve dhe aktualisht ndodhet tek trauma dhe më pas në varësi edhe të verdiktit të gjykatës së Tiranës, ku pritet të dalë për mas sigurie, do të vendoset për fatin e tij, sepse mbetet për të parë qëndrimi që do të mbajë gjykata. Ajo çfarë dihet paraprakisht është që prokurori çështjes Dritanushi kanë ngritur dy akuza për të, atë të goditjes për shkak detyrës dhe të plagosjes së lehtë. Megjithatë, duhet parë masa e sigurisë që do të kërkoj për të, që gjitha gjasat paraprakisht na ashton që do të jetë masa e arrestit me burg, e cila do të vlerësohet nga gjykata. Megjithatë, në momente që ne flasim, ende zyrtarisht dosja nuk është referuar përpara gjykatës së Tiranës, sepse prokuroria në fakt ka afate ligjore dhe është brenda këtij afati për të paraqitur dosjen. Ajo çfarë duhet